Për të folur për sfidat ekonomisë shqiptare në kuadrin e pasigurive të shtuara sot në botë për shkak të luftrave dhe tensioneve të tjera, si dhe ku duhet të orientohet biznesi dhe investimet, qofshin këto të brendshme apo të jashtme, në studio kam zonjën Elisabeta Katia, ekspert e njohur për ekonomi, nën kryetare dhomës së biznesit diasporos. Mirëseardhje Elisabeta. Biznesi është agjenti kryesor ekonomik, është ai që prodhon, është ai që orienton më pas edhe zhvillimin e ekonomisë. Një pyetje të përgjithshme, si është sot gjendja e biznesit? Në fakt të shihet në flas në terren dhe jo nga studimet mirëfillta, por shohim një vështirësi të operimit në terren të biznesit, sidomos të prodhimit. Për arsye se rritja e gjitha e shumë indikatore në kosto, jo vetëm e çmimit të energjisë, pjesës kursit të këmbimit, rritja e kostos së punës për efekt të rritjes së pagave, të kontributeve për pagën minimale, kështu me radhë. Gjitha këto kanë krijuar një rritje të kostos së prodhimit, sidomos në sektorin fason, i cili deri më sot ka qenë në fakt edhe në lidhje me kontrata dhe në produkte të lira, themi. Dhe sot po kualifikohet vetëm në brende të mëdhaja për arsye se nuk e përballon dot koston për të përballuar edhe kontrata me çmim të lirë krahasuar me vëndet e BE-s apo të Ballkanit. Kështu që kemi dalë, si të thuash, nga kjo pjesa e trajtimit të Shqipërisë si një kosto e lirë e fuqisë punëtore. Pjesën e kostos së fuqisë punëtore. Përveç mangësisë së fuqisë punëtore në fakt fizikisht. Kështu që në këtë pjesë ka edhe disa arsye të tjera përveç kostos edhe mungesa fuqisë punëtore, por edhe disa sektor të cilët patën avantazhet fiskale, siç është prodhimi i softuereve dhe i sektorit IT-s në përgjithësi apo i sektorit automobil, i cili sektori IT-s tashmë u ezaurua sepse fuqia punëtore u ezaurua në këtë lloj drejtimi dhe e krijoi vlerën e shtuar, por ishte si thua një cikël tre vjeçari vlerës së shtuar. Janë disa sektor të cilët edhe vetë si sektore kanë vlerën e shtuar në një cikël tre vjeçar deri në pesë vjeçar. Kështu që këto e kanë ezauruar, si të thuash, pjesën e zhvillimit të tyre dhe duke sjell në Shqipëri vlerë të shtuar në qoftë në pjesën e rritjes në pagë dhe rritjes në karrierë brenda vetë strukturave, qoftë edhe në kontributin në vend. Por në aspektin e funksionimit të tregut dhe vetë tregu ka identifikuar disa sektor, siç është për shembull sektori i ndërtimit që vazhdon të lulëzoj. Që vlerë të shtuar në ekonomi nuk është se lë njësoj siç mund të jeshte rasti i bujqësisë apo një sektori tjetër prodhues, jo, pavarësisht se krijon ato vende pune aqsa. Po, jo, dhe ndërkohë që është një sektor i cili në vizion afat gjatë nuk e dim se deri ku do të shkoj. Flasim në aspektin se sa do të jetë kërkesa, në të paktën në ndërtimet rezidenciale, qoftë edhe industriale tashmë, por në ato të logjistikës dhe të investimeve publike, pa tjetër që vazhdon dhe Shqipëria ka akoma... Kemi dhe vitin zgjedhor për para, kështu që është një parmyre një shtys më shumë. Një shtys më shumë, dhe në këtë fokus, në rast se do të mendoj, për shumë, diversifikim sektorial, ndërtimi është një sektor të cilën e ka zhvilluar vetë tregu dhe pasojat, ndoshta për avantazh apo për disi avantazh, jemi në kushtes që ndërtimi ka marrë një vëmendje të tregut në rritje e sipër. Dhe në këto kushte, duhet mbështetur, mendoj, në çështjet e prodhimit, e nxitjes së prodhimit të lëndës së parë për ndërtim. Sepse, duke qënë se lënda e parë për ndërtim vjen nga importi, dhe këtu pastaj rrit kostot dhe fillon të në një farë mënyrë të deformoj edhe vetë këtë treg duke rritur në mënyrë si që ka ndodhur. Shkarkohen pasaj të çmimi fundor. Shkarkohen të çmimi fundor. Dhe ky në fakt është një sektor që ka ndodhur, është krijuar si një shtu dhe rëndësishme, por kërkon një mbështetje në aspektin derivant, të themi plotësus dhe që
të konsolidohet dhe të mos kemi surpriza të ardhshme. Po, sektorët të tjerë që mund të jenë, le temi, me potencial, qoftë ata ekzistues, për shembull, po shikonim rishikimin e prodhimit të brendshëm bruto në metodologjinë që bëri Instat, bujësia edhe pse ka një rënje të peshës, sërish mbetet sektori me ndikimin më të madh në rritjen ekonomike me 16.1 apo 2% të GDP-s. Ka interes për bujësinë apo do lihet në këtë rënje në lirë tashmë derisa qëndroj vetë në këmbë? Bujësia në rast se ngelet tek niveli fermerit nuk mund të konsiderohet si një sektor i rëndësisë lartë pavarësisht se është patjetër mbështetës dhe do kontributin e vet dhe do vëmendjen e vet. Por industrializimi i sektorit të bujqësisë kërkon patjetër mbështetje në konsolidim të biznesit në radhë të parë në standardizim, në teknologji dhe në inovacion. Pa këto nuk arrin dot të përballosh kërkesën e tregut, sepse duke ngelur në sistemin e fermerit, normalisht sistemi i fermerit aq do të jetë, kajsa gjithmonë është shfryzuar dhe kajsa gjithmonë është marrë mbrapsht nga kontributi që ka dhënë edhe qeveria me skemat e mbështetjes dhe që nuk kanë qenë rezultative. Se prap dhe ata fermer ngelen në pengi kostove të lëndëve të para, të cilat nuk kanë të financimi dhe të gjithë skemës pastaj, të që nuk sjell dhe ai nuk është si është një sektor që sjell një zhvillim. Sektori fermerit, sektori artizanatit, sektori prodhimit në mikronjësi duhet mbështetur për ekzistencën e tyre dhe për krijimin dhe për vetë punësimin, por jo si një shtyll për vlerë të shtuar dhe diversifikim sektorial politikash apo mbështetje financiare apo të tjera. Industrializimi, standardizimi dhe ndërkombëtarizimi i ndërmarrjeve prodhuese aty pastaj krijon identitet prodhimi, krijon edhe orientim edhe vetë të qeverisjes për vetë politikat fiskale trajtimit të tyre e kështu me radhë. Betemi të ndërkombëtarizimi, ka njoftuar kryeministri Rama sot nisjen e turit me diasporën në 26 tetor nga New Yorku. Ka interes nga investitorët shqiptarë në diasporë që të kthehen, të investojnë, a ka një tablo të qartë të sektorëve se ku duan konkretisht kusht dhe ku mund të sjellin jo vetëm kapitalin, por edhe networkun, edhe ekspertizën, se ndonjëherë pjesa e dijes është më e rëndësishme se sa parat. Interes ka nga diaspora dhe është një interes shumë i bukur sepse i drejton patriotizmi ekonomik dhe unë shoh një... Ka patriotizmi ekonomik, se kjo pjesa që e paraja nuk ka ngjyrë, nuk ka parti, nuk ka nacionalitet, po ka. Ka patriotizm ekonomik dhe sidomos edhe drejta e votës e ka rritur vëmendjen e shqiptarëve diasporës drejt Shqipërisë, por nga ana tjetër është një diaspora shihet si një investitor i huaj kualifikuar dhe i standardizuar, që do të thot kërkon kushte dhe kërkon standarde për të ardhur të investojnë në Shqipëri. Cilat duhen garantuar që nuk janë? Normalisht kërkohen struktura dhe kërkohet një bashkëpunim edhe një konsolidimit pse jo të trajtimit fiskal të me lehtësira të themi, çfarëdo incentive të mundshme të orientohen drejt investimit në Shqipëri, sepse në fund fundit një sipërmarrës shef edhe avantazhin ekonomiko-financiar që duhet ta zotoj në çdo lloj hapi që bën investimin e vet përpos patriotizmit ekonomik dhe në këto kushte Shqipëria ka avantazhet e veta, por nga ana edhe e situatës që ndodhemi me kostot të shtuar, me mungesë fuqie punëtore, normalisht sektori i IT-s dhe i shërbimeve është dhe po zhvillohet, aktualisht ne numërojmë për një vit diku te 35 sipërmarrës të ardhur nga diaspora që kanë regjistruar njësi të tyre në Shqipëri. Domethënë për të kuptuar kryesisht janë moshe re. Kryesisht janë moshe re. Për të kuptuar këtë që nuk kemi vetëm largime, kemi edhe kthime, pavarësisht se mund të jenë të vogla, por një tendencë ekziston. Kemi edhe më tepër jo kthime, por kemi edhe një hap të një jete të dyfisht mes Shqipërisë dhe një vendi të vendeve europiane kryesisht, dhe që asistohet shumë në pjesën e ndërkombëtarizimit të kompanive, të rjeteve, por qoftë edhe prodhues shqiptar jashtë vendit të brendeve në fushën edhe të modës, në fushën edhe të sektorëve të ndryshëm, dhe që nuk e kishin, domthonë, më përpara ndoshta se kishin parë Shqipërinë si një alternativë për tregun, por tani pjesën e fashionit, është e çuditshme se rezulton se Shqipëria është një vend i varfër dhe normalisht brende ndërkombëtare të paktën të fashion apo të modës
ndryshe të ndryshe, zgjedhin vende cilat kanë standarde. Për shkak jo vetëm të nivelit kërkesës apo nivelit të blerjeve, por edhe të reklamimit, edhe të ruajtjes së brendit dhe imazhit të tyre. Pra janë është një strategji më e gjerë se sa thjesht blej edhe marr me një fitim të caktuar. Por ka kompani brende të fashion që po vinë në Shqipëri. Ka kompani brende të fashion që po vinë në Shqipëri, jo vetëm që bëhen ndërmjetës për brendet e mëdhaja për të marrë ekskluzivitetin për në Shqipëri, që nuk i themi dot emrat, por që jo, janë negociuar nga edhe sektorët më shumë. Po, janë negociuar nëpërmjet agjendës zhvillimore të diasporës, por edhe të brendeve të prodhimit të tyre që ata prodhojnë në vende të ndryshme, që janë brende me të vërtet luksoze, kanë domthonë po aksesohen drejt Shqipërisë si produkte. Sa vërtet Shqipëria, shqiptarët mund të jenë të varfër, por kanë shije. Dhe në këtë pjesë janë kryesisht apo burra. Derisa janë burrat e këtyre grave. Apo ruajmë këtë, domethënë këto dallime gjinore ruhen, edhe janë këto stereotipe që ruhen edhe në përzgjedhjen e bizneseve apo sektorëve. Patjetër që ndryshuar jashtë. Patjetër që ruhen sepse normalisht shija është e femrës si tipar ndoshta, por që patjetër edhe burrat janë në hijen e femrave në këtë aspekt dhe kurohen nga femrat patjetër dhe do thosha atëherë ta ndrojmë shprehjen, jo grat kanë shije në Shqipëri, por burrat dhe grat shqiptare kanë shije në veshje, por edhe në ushqim. Pra ka investime edhe në sektorin, le themi, e kulinarisë. Po, ka dhe investime. Restorante, këto investime cilat janë tipike, që duket sikur brënda një lagjeje, apo një zone, mund kemi 10 restorante, si që mund t'jene 10 parukeri, apo kanë sjellin specifikat nga vëndet, nga vin, apo karakteristikën e biznesit të tyra. Këtu pastaj, kjo është një çështje që të gjithë kërkoj një informacion, dhe pyetja është, çfarë kriteresh ka për shembull që unë të hap një restoran në Shqipëri? Sa kilometër katror ose sa metër katror distancë ose sa banor mbulon, domethënë ka rregulla të tilla, bëhen pyetje të tipit që kërkohet një standard dhe kërkohet një orientim i tregut, e cila në Shqipëri është lënë lirë dhe të lëni të lirë e tregut pa kritere të zhvillimit zonal, qoftë edhe të zhvillimit në nivel urbanistik të ekonomik të biznesit, normalisht jemi në kushtet që duhet, kërkohet një regulore për të standartizuar më shumë dhe për të profilizuar, për shumë në sektorin e horekës, mund të kesh 10 bare në një zonë, por specialitetin se cili ta ketë ndryshe një specialitet që ta identifikoj, pra nëzitja e patentave, nëzitja e unikes, është një çështje e cila duhet edhe të promovohet në nivel edhe, jo vetëm së mund të presim zëgjë dhe nga qeveria, por edhe në aspektin e lobimit sektorial të shoqatave, të dhomave, të biznesit, të përfaqësimit. Dhe kjo automatikisht dhe qënde dhe një formalizim të vetë tregu dhe një ruajtje të konkurencës së ndershme. Po sepse informaliteti dhe konkurenca jo e ndershme lind edhe nga pamundësia dhe normalisht mundësia e shtuar, vlera e shtuar e konsumatorit për se cilën njësi normalisht do të sillte formalizim, sepse nëse do të përballohej formalizimi, atëherë do të ofrohej me kënaqësi. Deri tani unë do thosha janë përdorur shumë metoda edhe të penalitetit, të rritjes të gjovave, të rritjes së formave të ndryshme të dhe unë mendoj se nuk kanë funksionuar derisa informaliteti vazhdon në të njëjtat përmasa dhe madje është rritur dhe nuk është ulur. Ndoshta se ka qenë selektive, nuk ka pasur një vullnet të plotë gjithëpërfshirës apo nuk ka. Jo se ka qenë selektive, por më shumë në pjesën e kulturës së të bërit biznes në Shqipëri dhe në këto kushte, duke qenë se biznesi ndodhet përpara këtij fakti, në momentin që i ofrohet një siguri, një siguri e lidhjes së tij me konsumatorit në një drejtim të caktuar, atëherë patjetër që gjithë secili do të ishte në gatishmëri për të rregulluar performancën e vet ndaj formalizimit e kështu me radhë. Por që këto e theksoj, janë disa nisma që ne që kemi të bëjmë me diasporën, dëgjojmë si strategji, i reflektojmë, i propozojmë dhe shpresojmë të, sepse ka shumë strategji sot në
në diskutime që prodhojnë të ardhurat e buxhetit shtetit, ishte strategjia e eksporteve, strategjia e fatmesve në konsultim publik. Kemi strategjinë e ndërmarrjeve të vogla të mesme për zhvillim, kemi strategjinë e diasporës, kemi strategjinë e kemi planin e rritjes, ka kaq shumë sa... Nuk kemi problemin të kajo që nuk dim. Kemi problemin të kajo që nuk dim të zbatojmë, apo nuk duham të zbatojmë, apo s'kemi mundësi të zbatojmë. Pikërisht, unë gjej për shumull fjalë në çdo lloj fjalimi, në çdo lloj konferencë, në çdo lloj takimi, gjej fjalë me mbështetje reale për terrenin, por në plan zbatimi pastaj, ka ose planet nuk bëhen si duhet, ose mungojnë edhe stakeholders, mungojnë ndoshta edhe operatorët për zbatim, sepse nuk mund të zbatohet një strategji nga një institucion i caktuar. Kërkon edhe patjetër gjithë përfshirje, kërkon gjithë përfshirje. Dhe një pyetje të fundit, Elisabeta, mbetemi te diaspora, se duhet të jeni bërë trend, jeni bërë trend në politikë, trend në ekonomi, dhe keni një aktivitet shumë interesant, që dhoma e biznesit diasporës gati e ka kthyer tashmë në një traditë, që është samiti gruas së diasporës. Mblidhni gra të suksesshme sipërmarrëse nga gjithë bota shqiptare, për cilë në tërkun e tyre, për të kuptuar si është tregu, për të vendosur bashkëpunime me përfaqësues qeverisë, institucioneve shtetërore me njëra tjetrën, me biznese vendase, për gjeneruar punësim, pra mundësitë jashtëzakonshme për të dyja palët, dhe ato që vinë edhe për ata që janë sot në Shqipëri. Çfarë do sillni ndryshe nga viti i kaluar? Unë do të thosha, do falenderoja shumë, të them drejtën, gjithë ideatorët e kësaj qeverie që krijuan institucionin e diasporës në politika, në strategji dhe në orientim. Dhe sepse si pasojë e kësaj u krijua edhe dhoma, ndërkohë që nuk jam prej fillimit të kësaj gjëje, por në moment që jam angazhuar tek dhoma, normalisht janë krijuar këto dy brendet, paktën Samiti Gruas dhe Bright Mind, mendjartët e Shqipërisë, dhe janë të dyja brende që grumbullojnë me të vërtet vlera që spikatin jo vetëm në nivel për ne, por me të vërtet dhe atje ku ato operojnë, janë nivellet integruara. Ka zonjat që vinë këtë summit, vinë nga Amerika, nga Italia, nga Greqia, nga Slovenia, nga Austria, nga shumë shtete, ku ushtrojnë detyrën e tyre që në akademi shkencash, shantar, për shumë, ju e keni promovuar një nga zonjat. Ju ishte kënaqësi në fakt që nga kisha Clarita Gërxhani, që ato 2-3 ditë ishte bërë dhantare e akademisë së shkencave të Hollandës, dhe luftova shumë për ta pasur e para në A2 Business, pasi lexova një studim në saj për Harvard University. Ka zonja të nivelit të tillë që me të vërtet krenohet, dhe për ne është kënaqësi të kemi mike, dhe ne në datën 11 kemi summitin dhe kemi 50 summit dhe kemi 50 miqësi në fakt, dhe unë shpresoj që këto zonja do të marrin vëmendje nga të gjithë pjesëmarrësit e qeverisë në këtë event, për arsye se janë me të vërtet një kontribut i pritshëm për vendin. Është shëmbulli i tyre, është i bazuar në një karrierë reale dhe në një karrierë meritokracie. Dhe pa tjetër që e kanë backgroundin që diçka të kontribuojnë për vendin e tyre në drejtimin që ato përfaqësojnë. Shumë suksese me eventin, Elisabeta. Faleminderit.